Besiona ka vendosur me shëtit Prishtinën sot. Po. Ha, domthonë prej Kalabrisë është jemi te tregu i Ulpianës, dhe flasim për këtë temën që tash po e diskutojmë tash disa kohë gjithandej. Bravo Besion. Pritja shmimeve, sa i ka prej këto artikuj të bazë, pem, perime, ato çka shiten më shumë në tregun e Ulpianës, Besiona. Çfarë thonë tregtarët? Besion, ai kanë çmimet aty, varet prej tu ta po qerën, tu ta caktu çmimin. E për ngritje se a kanë mësuar ngritjet e çmimeve, pemë dhe perimet këtu në tregun e Ulpianës, ne do të flasim me Arton Gajtanin, i cili është njëri prej tregtarëve këtu që punon me vite të tëra në tregun e Ulpianës. Atëherë Arton, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndet. Si po qëndrojnë tash çmimet e produkteve që ju i shitni këtu në treg? Po tash kena na sezonën e dimnit, edhe normal çmimet janë pak më të ulta, nuk janë çmimet e domun më të shtrejta. Po që shobo kjo, edhe na uzi shumë i madh, por akt rritje çmime, të na thuj se pak ka vrejt, edhe në rritje normal një rritje, po jo ashtu rritje shumë e nalt e çmime, se tash sezona e dimnit të kushtojnë më shtrejt, përgjësi. Edhe vite tjera jo e që si vjetë. Cilat prej produkteve, mund është më nga të regu, cilat prej produkteve jë e kanë pësuat ngritjen e vogël qmimi që tha? Këto esencialet, për shumë, për që janë patate, lakër e këtu, zakonisht janë shqit me një qmim pak ma të lirë. E ta shkove të fundit, në më thonë, për ka vera, e ka njës kjo, dhe i shtash jesh me një qmim pak ma të naltë. Sa është shqitur dhe verës, një kilogrami patates dhe sa është tani? Më dha ka rritjet e patates, me logarit me përqinje në ashta 10%, po, ose në ashta 15% ka rritje të shmimit, dhe më thonë, zakonisht që shqit. Për marë si shama dhe me përqinje se jo që i këna vlerësu, po ka rritjet e patates e loknat, jenë ma shtrajt. E kemi vrejt edhe një ngritje të shmimit të pasulit vendorë. Sa është kilogrami i pasulit vendor? Pasulin që e majnë në është i rashit duka gjinit, është më këmaj shtrajt, 4 arë është isë në kilën. Po është ta manë, do më thamë pasulit pejë, si i thojnë, na. A e përkot më shumë ti? Po, ato e lipin më shumë. Edhe shqitet, normal, edhe 4 arë, po shqitet. Pasulit shkan me mesh, një gjys kilë mesh, një kilë pasul. Kështë që i bjenë, edhe qmimi mishit që të dikon për shumë, 7-8 në kilë mesh, ose në 7 manal, vëlla, për bjen që jo rritë pak qmimi, po. Sa për frekondohet këtë treg edhe prej qytetarëve të Prishtinës? Vëlla, ka klienta që jenë mësu më dalë shtë në bazar, adin spritojnë vinë, për ndrësh, ma pak ka, adin ka njerëz ma pak që vinë me ble, veç dhe që jenë mësu, adin edhe që jo pëlqenë me dalë, që kanë edhe ku, se tash pak ma pak në bazar, për dalë ma pak njerëzit. Sa po është të vështirë për juve dhe në këtë kohë në dimrit edhe furnizimet? Keni furnizime më të mdo të produkteve vendore apo prej atyre që importohen? Ja, produkte vendore që a ka në me zësprisim, se kina liverdia dhe kina interes edhe na më punu me të madin. Edhe që mime ma tolta dhe punu nga shumë ma letë me produkte të mujtë. Po ta shkit kohë si do mas, është shumë problem se ka shumë i tha modhe dhjen pe jashtë. Vjen edhe pe Shqipnis një pjesë ko gjem modhe. Që për shumë ato salatat e spanaqe, ato jënë prodhim vendorë, vinë për anës për zërinë atje, ato jënë edhe me qmim të lirë edhe ka jënë të mira, jënë kvalitet. Punina shumë më letë edhe na me tu. Po gjatë sezonës verës, sa arini që me kontraktu me ata që prodhojnë produktet të tjë? Përgjësi, verës si damas kina shumë prodhime që jënë vanit, përgjësi, shumë i ca jënë vanit, se ka prodhim edhe. Aja sezon për shumë dhe dhe sa po shkon vera, dhe sa po dalin prodhime tona, shkon gjysa verës të në tonë. A dhe në tani është një periudhë shumë thonë e shkurt ato, 3-4 mujtë ditë, tani veç përfundojnë ato. Klientët, cilat i produkte i kërkojnë më shumë, ato vendoret apo të importuarë? Jo vendoret, përgjithsi i kërkojnë vendoret. Shumë i tapetyne i kërkojnë bile, veç kërsh të kanë zidhe se ma shumë kanë qëshme mbile prodhime të vendoret. Të flasim pak edhe për kushtet infrastrukturore që i keni këto, edhe kjo treg mirë po edhe tregu tjetër përbalet me kushtet rënda. Sa është të vështirë për juve të punoni kushtet tila? Pa, kushtet dijen treg, që është për shumë këtë në Kubana i falë në rëshimi, është faktikisht që është punu që sa vjetë që është, nuk kena pas kushtet, si janë kushtet e mira, po i në mësu më punu me to edhe më në mytë në ashtë ndrejqë, në A keni pasë përmtime edhe nga ona e komunës ta shkove të fundit për ndonjë ndryshem ose për ndonjë investim këto në këtë treg? Përmtime gjithëher ka pasë, po ta është nuk e di që është puna për shumë dhe dokumentacionit e sana, nuk kanë
faktikisht njerë, nuk kanë marrë njerë masa, për shumë, për me nërejt kushtet, dhe me pas ne përmishtim këto. Sa po është të vështirë me këto kushte të ruën edhe produkte që ju këto i keni? Po normal, ja krijon vështirësi për shkak edhe në punë edhe për neve që rrina për shkak ditën atë këto atë po çdo ditë për shkak edhe është normal, po na jena mësu, që më thon na ka bën një farë rutine, sikur çdo punë tjetër, kështu që apo kushtet se edhe për verë sidomos për shkak edhe na është shumë azar miruj këto, po shumë është dimnit, më shumë është verës, edhe se lypin kushte edhe për verës. Se dëmtohen shumë alat për nxitit, a din? Prodhimet edhe që avin tazet fresta, ato është shumë problem i rujt për zonë. Për nesrit, kër dalin treg, jesin këtë tjera. Si po ndikon kjo, këto kushtet ju të mira infrastrukturore dhe të klientet? Janë ata klient do shta më të vjetër që vinë? Ndikon edhe të klient, normal se pritoj me dalin. Për shumë puna dhe parkingit e sana, se s'kina dhe parking këto. Edhe puna për zonë dimnit, kër është ftoft, normal njerëzit pritoj me dalin, marrën e për ftoft me vli. Po puna që është qytet edhe për shkak ka njerëz që janë mësuar me orë dhe i dinë që janë sanet e fresta ditore. Edhe ato na që ashtu funizojnë, atë në punojnë me çato. Ju këtu e fillani çdo ditë punën në orën 7 vetë. Në orën 7 fillojnë çdo ditë. Ne kemi orën deri në orën 5 edhe përfundojnë në orën 5. Atëherë ato ne të falenderojmë për gjitha këto informata që dhanë dhe po të urojmë një punë të mbar për sot. Faleminderit gjithashtu edhe ju urime. Atër e kuptuam që pëmët dhe perimet këtu në tregu në Olbionës nuk kanë mësuar ndo një rritje të madhe ashtu edhe si që është thënë kove të fundit për produktet e tjera. Ishte vetë Artoni tregtari cili është me vitet e tëra këtu që na tregoj që nuk kanë ndo një rritje të madhe produktet këtu. Edhe po ashtu e kuptuam edhe që të punoj në kushtet të tila jo të mira infrastrukturore nuk është as pak e letë për ta, po që po shpresojmë që në një të ardhme të afër do të bëhet një zgjidhje e mirë për ta tregtarin, por sigurisht që kjo zgjidhje do të kontribonte shumë edhe në shtimin e numrit të klientëve. Në fakt, kjo, si më thonë, tregjet në Prishtinë edhe gjithë andaj Kosovës i kemi si mos më keq, nuk e di, si më thonë. Edhe çdo qeverisje lokale ka premtuar. E ka premtuar që 23 vjet, kemi vazhdimisht të gjitha tregjet i kemi në të njëjtën pozicion. Ulpiona prapë është mirë në krahasim me çështën e tregut. Është më organizuar Ulpiona. Është më organizuar, se nëse është më i vogël edhe në krahasim me tregjet e tjera. Ky tregu tjetër është mirë, por gjithashtu edhe atje, domthonë nuk ka kushte fare as për ato për si më thon, për prezantimin edhe për edhe për ruajtjen e produkteve. Për ruajtjen e produkteve as për punëtorët që janë aty. Vesh një diçka se mora vesh Besion. Apo më dëgjon? Pasuli me mish apo mish? Po pasuli me mish, po. A vjen edhe mishi me pasula jo? Na çmim, s'është i përfshi mishi. E tha edhe vetë Artoni që më shumë ti kërkohet pasuli pesë, kështu që pasuli pesë ja vlen edhe pa mish. Po pasuli pesë është shumë mirë. Pse me ku pasuli i pesë më mirë se pasuli i llapit? Se është pej. Jo, e di që i kam dëgjuar po mendoj rrethin familjar të cilat kam pas ankesa sa i përket çmimit që është fry i pasulit vendor, po që përveç se ka një çmim më të lartë dhe nuk po gjendet në treg, domethënë do të më porosit dikën që e din mirë se ku më gjet sepse nuk ka. Artoni paska, Artoni paska aty edhe një mundësi më shumë e marr. Po në fakt jo, a di ç'a ndodh? Për shembull, pasuli pesë është i përmendur, edhe nuk e di, pasuli pesë, i kemi kështu me rajone të ndonjë produktet, po ke pa që bëhet në disa prej fshatëve të Podujevës nuk bëhet kërkun. Kështu që ja, fshatë që vin kombinimi. Pasuli pej, qepën ose kepën, që themi, kështu në zhargon në dikan Podujeve dhe del pasuli shumë i mirë. Aja që ka është më rëndësishmja është thirrja për me i konsumu prodhimet, produktet vendore, sepse edhe janë të kualitetit më të lartë, po edhe ju ndimojmë që fermerve, tregtarve, për me me zgjeru biznesin edhe me ju shku ma mirë. Po, Besion, shumë faleminderit ty, a ka njerëz, a ka konsumatorë sot në këtë mëngjes, apo është ende shumë herët? Se këtu pazarët, tregjet, është ende shumë herët, madje edhe këto tezgat apo tavolinat e tjera, si ti quaj, ende nuk janë hapur. Ne bashkë me Gentin Gjirusin, sot e kemi Gentrit Molinën, e shetitëm gjithë pazarin në Ulpionës dhe themi drejtën, ishin vetëm 3 tregtarë me pemë dhe perimet e cilët kishin dalë një punë kaqere dhe vetëse i kishin ekspozuar produktet e tyre. Është qetë, sepse ende tregtarë e tjerë nuk e kanë filluar punën, sigurisht që gjithë për tyre po e presin orën 8, tash edhe është
koha më e ftoft dhe sigurisht që ndikojnë edhe këto temperaturat e ulta e që asë klientët nuk dolin nga qerët për të blirë përveç këtyre tre tregtarëve të cilët merren me pemë dhe perime e që kanë filluar punën prej orës 7 të mëngjesit. Po ne po them nuk është imbuluar fare, domethënë secila stin ata i prej. Kur është nxehtë e kanë shumë nxehtë, kur është ftoftë e kanë shumë ftoftë. Shiu ju depërton aty era, gjithçka domethënë janë kushtet mërsisht të këqija për ata që qëndrojnë para më dikush që qëndron 8 orë, 10 orë, 12 orë në atë tavolinë aty tek eventi ty në punës. Vision, faleminderit shumë. Për sot. Faleminderit, Vesja. Faleminderit, nga ju. Gratë, kur jemi të...